Rămâi! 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 Orbit, mai departe. Nuk ishte se si të ndolte ndryshe që vizita e kryeministrit Edi Rama në Shkodër të mos shoqërohej me protesta. Të rinjtë e FRPD dhe simpatizantë të Partisë Demokratike protestuan në sheshin Nën Tereza në qendër të qytetit, por kordoni i policisë i vendosur aty irritoi demokratët shkodran, të cilët patën përplasje me uniformat blu. Po e dalim i të mërë, hes dalim rrug tjetër. Kreu i FRPD Shkodër Arvid Bushati dënon dhunën e policisë, ndërkohë sipas tij protesta po zhvillohej në mënyrë patësore ndaj një kryeministri që sipas tij e ka kthyer vendin në një pronë të vet dhe familjes së tij. Po asnjë shkodran nuk mundet më pranu shfaqjen që bën ulësat. Vendosja para nesh e disa shokëve dhe miqve tanë, cilët përfaqësojnë, cilët janë në nivelin bazë dhe përfaqësojnë uniformën e policisë shtetit për të na penguar ne si qytetarë të lirë. Vazhdojmë si gjithë qytetarët e Shkodrës, kamerat e kapin kret, letë që qytetarët e thjesht të Shkodrës ose qytetarët ato që janë nuk janë pjesë e jona, për momentin po vazhdojnë çakullimin, ndërsa pengimi jon bëhet i pakuptim. Asnjë lloj forme presioni, ndoshta po ata edhe diskutimin ose edhe debatin në cilin u bë me përfaqësuesit e policisë përfaqësuesit e klikës në pushtet do thoja, jo përfaqësuesit e njerëzve, jo përfaqësuesit e policisë shtetit, duke devijuar nga detyra e tyre për të qenë krajnë e qytetarëve të lirë, por duke devijuar, duke u bërë pal ose duke u bërë pjesë e familjes në pushtet. Kjo nuk është hera parë që të rinj demokrat protestojnë ndaj kryeministrit Edi Rama, i cili sa herë që viziton Shkodrën, përballet me irritimin e tyre.